Po, sot themi që është kolegë dhe në fakt me nisje e sezonit të ri televiziv në radio televizionin ora, po nisin edhe programet e vazhdueshtë dhe ne kemi këna i që të kemi një prej figurave kërësore të radio televizionit ora, si kurse është zoti Luan rama. Mirë mëgjes, mirë se keni ardhur. Mirë mëgjes, mirë se ju njëj në këtë mëgjes të bukur të fillim sezonit dhe më leonit ju them që nuk me gjithë se ju më keni ndjera aq qlargu, nuk kam që nda i në fakt, sepse edhe kur isha i angazhuar politikisht, asë një nuk hoqa dorë nga profesioni dhe ndjeshmëria ime ndaj gazetarve, ndaj punojnësve të medias, ka qenë gjithmonë si e një kolegu, asë njerë si e njeriu që është përbalë tyre apo si subjekti punës tyre. A, unë do dojë që ta njëse këtë uh, letemi bistet televizive me një kompliment për lukun, se më njësi e kërkon një loj lirë shmërie. Të ndodhë shpesh uh, që t'jesh në këtë loj lirë shmërie, në të përdit shmën të ndë? Ka ndodhur kjo gjë pas jam larguar nga politika, pra një vit e këtej, përgjësisht jam më ishpenguar edhe në, në veshje, jam e, naturisht edhe i motivuar, sepse dhja që do vija këtu, Madje, po e endi që emisionin, para se të vje që të kisha të njetin trend, trend, të njetin trend. Se të filloj kjo loj shpengu shmërje, le të themi pasi të rriqesh pak nga politika? Po sepse angazhimi politik, mediumi politik, veprimtaritë, përgjësisht kanë nevoj për një etik tjetër edhe në veshje, do të duhet të respektosh kodet e veshjes në mjediset shtetrore, zyrtare, ku do të jesh i detyruar të shkosh, dhe për këta rësue, je brënda disa kornizave që do apo nuk do... Politikani, është dhe veshja që ka? Pa dushim, veshja është një shenjë rënsishme për të ledzuar Në mënyrë të imët, në detaje dhe natyrën dhe tipin, karakterin po, e tim. Si po e bëj këtë si biserë, po duke ditur që ka grupe të cilat nështë të i këshillojnë në disa politikanë edhe në Shqiprinë do, që mund, mund të falsi, falsifikohet këj komunikim. Ka nga ta që jo t'i këshillosh, po edhe t'i montosh prap duken që janë përsa si juar stonon, sepse sa do të përpjikesh do të rri si, si një manekin. A mund të jetë një politikan një shkëllqyër edhe dikush që shkonë për shumë edhe me blusë me mëngë të shkurë të ranë në parlament, e thyen atë etikë, po mund të jetë politikan i mirë? Por nuk mund të shkoj një politikan që respekton etikën e veshjes, etikën e performimit, nuk mund të shkoj. Ose nuk duhet të shkoj në këtë mënyrë në, në kuvënd, ose në, ku du, në një konferencë shkendësor, jo, takimet elektorale pas të janë tjetër gjësë, takimet elektorale janë takime në mjedis, takime në grupe njerëzish dhe... dhe naturisht ka në varsit të mënyrës apo të objektit të akimit, ka një kod vesh, Sa dhe tjetër. Tanë do të shkë, dhe kisht, më... dhe ishte shumë e bukur të vazhdonim, po të flasim edhe për gjëra të tjera. Në fakt atë po mendoja, tani më një vit shkëputur nga politika, si ka qenë, le të themi nëse bëjmë një rezumet të, uh, viti televiziv që ju keni kaluar. Do shka një... të të më pak se si një vit? Jo, aq tani a, në shtator, në shtator, në fund shtetorit bëhet një vit që un nisa një sfidë të re naturisht është ë, që një që një sprov edhe për mua personalisht sepse për dy arsye të tillë. Para unë vërtet në profesion jam gazetar, por un kam ushtruar profesionin e gazetarit në median e shkruar. Mm -hmm. Aty ku fjala është e vetmja pothuaj është më e rëndësishmja. Ndërkaq media televizive, komunikimi televiziv ka specifikën e vetë, ku naturisht fjalla është të rëndësishme, unë vazhdoj të konsideroj shumë të rëndësishme fjallën mm -hmm. në komunikim, dhe qasja ime ndaj i fjallës është qasja si ndaj një gjyje të shenjtë, sidomos kur je në ekran, por edhe kur je në gazetë, ajo nuk mund të shpërdorohet, nuk mund të përdoret si që mund të teket në do kujtë, pra ka edhe ajo kodet e veta njësoj si veshja, aq më tepër kur fjala është veshja materiale e mendimit, pra njësoj si veshja edhe fjala ka kodet e veta se si kumtohet. Ëh. Uh -huh. Nga kjo pikëpamje, pamje, natyrisht jam gjendur përball një sfide për ta miksuar veten me profesionin e ri, pra në dimensionin e ri të profesionit. Nga njëra dhe nga ana tjetër është sfida e heqjes për kolegët në mënyrë të veçantë për të ftuarit në studio, e kostumit politikanit të cilët në fillim, sidomos nuk e kuptonin që ishin fëtuar në një emision nga një gazetar dhe jo nga një kolegi tyre i politikës, <të> pravë që shpesherëm që <të> lonte që <rëllë> atyre du më duke si kurrinin si në mbledhje. Dhe do të më duke shpesherë të stimuloja që jemi në tjetër auditor, jemi në tjetër, tjetër përmast të angazhimit. Por gjithsesi, vështërësit e fillimit edhe falë një komoditeti që kryon mjedisi i punës këtu, kolegët këtu, um, u bënë më të lehta për të ka nga unë dhe gradualisht unë mësova më mirë teknikat e drejtimit të një emisioni televiziv dhe naturisht edhe fitova shprejhite punës të ritmit që kërkon naturisht një emision televiziv. Ka u desh? Po... Ishte një habitat i ri praktikisht në këtë kontekst. Disa për të aklimatizuar nuk mu desh shumë ko, sepse mm -hmm. mjedisi këtu është shumë i miqësor për hirtës vërtetës, i të gjithë, e. jo vetëm i kolegëve gazetarë, po i drejtuesve, i punojnësve të teknikës dhe i të gjithë aksesorve që përbëjnë angazhimin për një spektakel televiziv, për një program televiziv. Nërkaqë për të hyrë më mirë në adënë në profesionit dhe të raporteve të mija me kameran, me shikusit, me tëftuarit, u deshën desh disa muaj në faktë. Dutre muaj e parë ishin edhe për mua një, një, një periudhë prove, pastaj taj emisioni hyri në ritmin e vetë, por që uh, për shkak të pretendimit që kanë shikuesit, për shkak të pretendimit që ka vetë trendi i e curisë emisioneve në televizion, por dhe pretendimeve të mija, më rezulton që do të duhet dhe unë kam programuar e kam formatuar emisionin që një sonte, në ora 21, me një ritëm tjetër duke organizuar kohën në mënyrë më dinamike. Sa zë gjatë formati? Koha e misionit është 2 orë, po thuaj, wow. por e, f, në, zë, në formatin klasik janë katër tëftuar, por sa do tjetë interesante tema, sa do tjenë interesante tëftuarit, është shumë gjatë. Në 2 orë t'im bashkë, shikuesi të, të lidhur me 4 njërës që flasin apo që debatojnë midis tyre pa problemit, problemi. që, që Uh, për të bërë më dinamik e misionin, për të bërë dhe më intrigues, o dhe më të larmishëm për shikuesit, uh, do tjetë uh, brënda kësaj klisheje, po e quaj kështu, por e organizuar koha me tëftuar të ndryshëm, me temat të ndryshme, fjallavien në pjesën e partë e emisionit mund tjetë një ose dy tëftuar që diskutojnë për një tem që është tema korente e ditës, pas taj në pjesën tjetër mund të jenë të tëftuar tjer, të tjerë, do të jenë të të tjerë për shumë të sonte, të cilë do të flasin për një tem që është zjedhur nga grupi që organizon e misionin dhe që lidhet pa dushim, pa dushim kjo gjë me atë që është interesi i qytetarë. Më lejoni një paralelizëm, që nuk lidhet absolutisht me profesionin të uaj, por që në moment me erdi për ta lidhur me pyetin që doja të bëja nëse një guzhunjer bëhet moderator dhe merë në intervjis një guzhunjer tjetër, instiktivisht do ndërry, sepse di shumë. Ju jeni nga vlora? Nga vlora, po. Se e pash që e guzhunjer. Dhe... Guzhunjer. Dhe, uh, pa tjetër, dhe falemderit për korrigjimin, dhe kur uh, një uh, gazetar... E kam, shumë të, e kam shumë të aklimatizuar veshin me të folurën e vlorës për shkak të një periudet gjatë që kam punuar atje në zgjedhje dhe pa dyshim që është... Ja, prita mirë, pa dyshim. Jo, shumë interesante, mua më pëlqenë brënda atyre toneve magjore, ka dhe shumë lirizëm me folura e vlorës. Tere, për të rikëthirë pjëtjes, <laughs> uh, sa e vështirë është uh, duke ditur tematikën, duke e njohur mirë, ndoshta duke ditur edhe uh, në thënjë zë sekretet e brëndshme për tematikat të saktura që mund të flisni me tëftuar i tuaj. Uh, sa e vështirë është mos të ndëryni, mos, mos të thoni ju po të alini të fëtuarin, të thot atë që ju dëshironi. Nuk përca këto ndot, nuk bëndot një skenar të, të gjë, sepse debati vjen natyrshëm, ka momente spontaniteti shumë në të, dhe unë jam i prirur të alejoj spontanitetin, panvarsisht që tekun dominon në fakt i rikëthema saj që thashë rënsis që merë fjala, dominon etika e komunikimit, dominon sensi i përgjegjësisë për, gjejsis, për të lënë të ftuarit të flasin me qëllim që shikuesit të marrë vesh çfarë për çfarë flitet, çfarë thuhet. Ë nuk jam shumë i prirur të stimuloj debatin për debat, polemikën më shumë për të krijuar efekte në ekran, siç ndodh në shumë emisione në fakt, sado që nganjëherë më thonë që duhet i lësh njerëzit të përplasen, të ketë më shumë rritëm e misioni, debat. të ketë më shumë... Jo, debatin unë e pranoj dhe rritëmën e debatit e kuptoj, por këtu shtrojt fjala që në shumë ekrane debat quet kër njerëzit zihen, kër njerëzit dalin nga vetja e tyre dhe zgjidhin gjuhën duke artikuluar fjalë që nuk janë etike, nuk janë normale për një ekran. Për ekran nuk mundet, unë nuk e konceptoj do të pa se kam qënë vetë si iftuar si nga përfajtësus politikës në panele ku të sharat, etiketimet, dominojnë bi logjikën e arsuetimit, bi qështjen për cilën jeftuar të debatosh. Unë kisha një kuriozitet e kësa po mendoja se më pëlqen që të bëj një lojë rezumeje dhe të kësa kalojmë për gjatë vitit që lanë pas. Cilin do të veqoje si programin më të mirë televiziv që ndoshta ti e ke shiuar më shumë? Ka një kontradikt në këtë gjë, sepse në varet që farë parametra është vendosë për të cilësuar një emision, emisionin më të mirë. Parë nga shikushmëria, nga mënyra se si nga ritmi që pati emisioni, për shumë mullë emisioni më i shikuar i gjithë vitit në atë që lam pas, te kun ka qënë emisioni kur unë kam patur të fëtuar Zotin Berisha audienca ka qënë eksponencialisht shumë me madhe nga mesatarja e emisionit, edhe në transmitimin live në Facebook, edhe në, në YouTube, gjithashtu. Ndërkaq, një emision tjetër, cilë më në bëra me shumë pasion në fakt, edhe e kurova me shumë vëmëndje dheri në detaje, si që ishte një emision që kishte të bënte me kaosin e madh në qarkullimin rrugor, me aksidentet, me lajthitjet e shumë drejtuesve të automjeteve e, që marrëzia e tyre shkon deri atje sa humbasin kontrolin dhe e, kanë gjymtuar, kanë aksidentuar qytetarë që presin në stacionet e autobusit apo në trotuar, pra një temë shumë e lidhur me jetën e përdiqme, me cilësinë e jetës, i cili pati një audiencë e, fare minimale. Do të thotë që edhe media ka rënë në presionin që të shkoj pas shieve të shikuesit që ka nevoj ose kërkon debatin për plasjen, temat politike, ndërkoj që ajo ka përmision mision të imponohet shikuesit në fakt edhe për qështje që janë të lidura me përdiqëmëri në jetës ti, me cilësi në jetës ti. Kërën ka këpik pamje, Ndërkohë ka patur emisione të tjera sepse emisioni im nuk është vetëm politik, ka edhe tema sociale, ka edhe tema që lidhen me mm -hmm. me shkencën, me kulturën, me rinin. Ka patur emisione të tjera për shkak kur kanë patur të ftuar artistë të, të shquar ose personalitete me një emër të përveçuar në fushën e veprimtarisë tyre, të cilët natyrisht kanë qenë emisione interesante. Po i ftuari ose e ftuara e preferuar që ndoshta të ka shjuar më shumë biseda. Janë disa, janë disa dhe për surprizën time për shumë, një emision interesant ka qënë, që doli edhe në shiku shmëri jashtë për shmërive të mija, ka qënë një emision kur unë kisha tëftuar Zotin Bamir Topi. Mm -hmm. Natyra e ti nuk kryon të, ose nuk të lëtë parakuptorës që këtë bësh me një emision ku do ketë surpriza. Mi po që ditërishta e emision ka patur dhe shiku shmëri të lartë, ka patur edhe, edhe ritmin e duhur, por ka patur dhe emisionet të tjera, për shëmë vëllun ka patur të fëtuar artistë, në këtari në bashkim Alibali, Osman Berta Lin, Agim Doqin, që ka qenë një emision që është ndjekur shumë, apo një emision që mori së punë, të mori nga cëmim nga dominanca në ekranë, në, në, ekran, në publikë disa emisioneve, të tipit përputhen e tjere tjere, mm -hmm. për të vënë si kontrast për balë këti nivelli e emisionesh, që janë dhe spekulativ, por që ndyqen, që jemi mm -hmm. realist, mm -hmm. një përmas tjetër, edhe unë bëra një emision përputhen apo poezi, për të thënë që jeta jonë, ka në përdiqëmërin e vetë edhe një dimension tjetër që ka të bëj me kulturën, me letërsin, me artin, që atë fëtuar disa shkrymtar, poet, në atë emision, që ishte emision shumë interesant në fakt, dhe që pati dhe shiku shmëri, por e, për të thënë dhe për të kryuar idejnë të këshikuesit që sa do të ketë agresivitet dhe sa do të duket si e dominon opinionin e, spektakli ordinarion kuptimin negativ të termit po spektakli divulgativ dhe ta quajmë kështu Pjesa elitare e temave ka vëndin e vetë, sepse shqoqëria ka nevoj për gjitha. Alternativat janë, alternativat janë gjithmonë, nuk diskutohet. Pasaj gjithë se cilin nga publiku kam përshtypjen në edhe dhe zgjede, dhe pse shumë e vërtet, një pjesë shumë e madhe publikut për shkone drejtë. Më lejan dhe muaj një pjesë... Po, pluraliteti, pluraliteti mediatik, pluraliteti temave kryon mundësin që se cili të zgjede. Një si i vetën. Puna është të dishtë të drejtohesht tek një target shikuesish, me të cilët ti duhet lidhës lidhës ta lidhësh veten dhe ti lidhësh ata me ekranin dhe me emisionin tënd në funksion të të, të përmbushjes së synimeve. Dhe, dhe emisionit që, që secili pa natyrisht nuk pretendoj të zë kohën e një emisioni që është show, spektakël, siç nuk mund të zë kohën e emisioneve informative që kanë dinamikën e tyre, vëmendjen e tyre, por ë fokusi im, temat që un trajtoj në emision janë të atilla që kam një grupë shikuesish të cilët ushtrojnë presion të kunë për temat të kësaj natyre dhe që në vitin apo në sezonin që në po njësim mund do t'i konsideroj në mënyrë të atil që të ketë më shumë fokus dhe naturisht edhe përfshirje të një rethi edhe më të gjërë interes ashtë të shikuesim. Edhe unë pikërish këtë doja të qëndroja. Viti par automatikisht uh, si el mundësin e një bombardimi në përmjet kontakteve të shumë ta rrisive që mund të silet nga një personaj gjeri si që jeni ju në, në këtë televizion, po jo në këtë bot, uh, viti dytë bëhet mendoj më i vështirë, sepse big dealet mund t'jen konsumuar, emrat e rëndësishë mund t'jen konsumuar ose s'kam bërë diçka aktuale që t'jen interesant për sinin e ekran. A bëhet këj viti dytë më i kënjativ? Njëri u është një labirinth, edhe në formim, edhe në përbërje, kështu që mund të thrasësh për shëmull edhe dhjetë herë të njëjtin person, me cilin do flasësht për djetë qështje të ndryshme, për interesa që lidhen me këto qështje që difuzojnë pikpamje, qëndrime tek një redhë gjithë një e më i gjërë shikua. Si shu që nga këtë pikpamje, mua nuk më trëmpë, nuk më shqetëson fakti se që emrash do të vinë, por Problemi është sa do të jemë unë në gjëndje të marë nga ata njërës, nga ata emra që do të vinë, atë që do të jetë në interesin apo në vëmëndje e shikuesve në ditën e caktuar për problemin e caktuar. Pastaj, e, politika është gjithmonë të këne <laughs> është gjithmonë të këne produktive dhe në negativitetin e vetë, kështu që viti ku sezoni që njësë është paraprir nga parathënje për njarje të rëndësishme politike, do të kete edhe zgjedhje në pranverën e vitit që vinë, kështu që nuk më shqetson kjo anë. Ajo që për mua ashtë, e, është prioritare, është të siel në ekran në emisionin tim, e, emra, individësh, personalitete, që përgjësisht nuk e kanë luksin të jenë e, të pranishëm si që janë përfajtësuësit politikë, por që mund të thonë dhe duhet të thonë shumë më tepër nga që farë thonë për politikë. Për cilin vlerë, a kjo besoj me të të rëndësishme për ekranin? Për shumë, një ide a... interesante që po më vjen të anje është që në një nga emisionet të jeni dhe ju të tëftuar për të no, parë veten si. në një dimension tjetër për balë shikuesve për qështi që kanë të bëjnë me raportin e individit në komunikimin publik, në mesajet që për dhe në sa janë ata të pëlqyër për, për balë shikuzve. Shumë interesant e do të ishte, me shumë krajësi besoj të dy do të shkonim në një format të tjilë, ku mund të diskutohet lidhje me rëndësi, në fakt që shpesh herë personajë që dalin në ekran kanë tek ata që i digjojnë edhe i një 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 ftonin, nuk suart, t jeni mësuar të jeni të tërë. Ne vendosim gjithmonë vete në loj, kështu që jemi me shumë të hapur dhe më shumë të hapur dhe me shumë dhe me shumë të Nuk ju dua për të vendosur vete në loj, unë ju dua për, ta dominuar. Ja, për, ta për, ta për ta të dominuar lojkë. Ta dominuar lojën ta dominojmë lojkë, ta dominojmë ta dominojmë së shpitin, dërsa sot, pikërish në brëmjen e sotme, do të keni mund të si pikërish të ndish një program dryshe televiziv, edhe njerë 21... në orë aty ku gjëra tuen realisht drejt, nga njerës që nuk e kanë kompleks apo nuk e kanë problem të vind dhe të flasin drejt, edhe për gjëra që përgjësisht transmitohen shtrëmbër në fokusin e njerëzve. Në realitetin shqiptarë, nuk diskutohet. Faleminderit shumë, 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 faleminderi. shumë këta i sitë, ju kishin... Faleminderit edhe juve për mundësin që më dhatë për ta anisur ditën e partë të sezonit, pikrisht në emisionin tuaj të, të mëngjezit, sepse... Si është ajo shpreja, mëngjezi mbarë është gjusë me punës. Gjusë me punës, falem <laughs> shumë edhe njërë. Falem dhejë shumë edhe njërë.